E meritoni sepse keni qenë të parët në gjitha rezultatet që reforma po kthen mbrapsh si një standard të ri në sistemin ton arsimor. Në drejtorinë arsimore të Beratit, në trupën arsimore, portali tashmë është një standard, është një realitet dhe janë plot 130 mësues të Beratit, 22 mësues të Kuçovës dhe 33 mësues Kraparit që janë përfshirë në sistemin ton arsimor fal të standardit të ri punësimit larg politikës dhe korrupsionit pa dyshim, por duke sjellur vetëm meritën arsim. Ne kemi bërë një interrogash në fakt, nëse ju do ta masni me parat që ju ngelen xhep dhe jo me parat që merrni në bordero duke e ulur taksën e shesht që ishte 10% dhe duke bërë që paratë që mbeteshin në xhepin tuaj pavarësisht se nominalisht rroga ishte pa jo, të ishin më shumë. Por kemi besuar dhe besojmë që nuk mjafton. Me këtë nuk po ju them që kjo që do bëjmë mjafton, por po ju them që kjo që do bëjmë i bëjmë mësuesit nga rrogtarët më të mirë të paguar në Shqipëri. Dhe faktikisht rrit rrogën e mësuesve mesatarisht 10%. Dhe mesatarisht 10% është realisht një shumë konsistente, po të kemi parasysh që në tërësi shteti do të vendosi 100 milion dollar plus në dispozicion të rrogave dhe pensioneve, ku 18 milion prej tyre janë vetëm për arsimin. Ju do keni të njëjtat taksa, sistemi taksave nuk ndryshon, por do keni një rrog më të lartë. Dhe nga kjo rrog më e rritur do përfitojnë 34.630 punonjës arsimor. Në pjesën e poshme, rritja do jetë shumë e fortë. Në pjesën e punonjësve që hynë tek rrogat minimale. Kështu rrogat e tyre do rrisin 35% në të gjithë fashën e rrogës minimale.